nuk është Albin Kurti. Shteti është kushtetuta. Sot, këtë seancë është dashur me udhëheq kryetari apo kryetaria e Kuvendit të Republikës Kosovës dhe kjo seancë sot ka dashur me qenë seancë pune ku diskutohen ligje dhe akte të tjera në dobi të qytetarëve dhe Kosovës. Megjithatë, qytetarët e dashur, jemi sot këtu se bashku me deputetët tonë dhe deputetët e Aleancës, sepse lëvizja vetëvendosje, Zoti Kurti, Zoni Haxhiu, Zoti Dehari e kanë kaluar një kufi që nuk është dashur ta kalojnë kurrë. Ata qëllimisht e kanë shkelur afatin kushtetues për konstituimin e Kuvendit dhe vendimin e fundit të gjykatës kushtetuese. Jo një afat të vendosur nga PDK-ja, jo nga opozita, por nga Kushtetuta e Republikës Kosovës, të cilën tashmë e kanë suspenduar. Dhe sot nuk kemi më vetëm kriza politike, por edhe kriza kushtetuese dhe institucionale. Sepse përveç që nuk kemi kuvend të konstituar brenda afatit kushtetues, nuk kemi as qeveri me mandat të ri. Pra, institucionet po funksionojnë në një terren të pasigurt, me shkelje kushtetuese, me shkelje të rregullores së Kuvendit, ndërsa përgjegjësia politike po shtyhet nga një ditë në tjetrën. Kjo nuk është normale dhe nuk do të lejojmë që të bëhet normale. Shteti nuk është Albin Kurti. Shteti është kushtetuta, janë ligjet, janë institucionet dhe kufit që askush nuk ka të drejtë t'i kalojë. Grupi parlamentar i vetëvendosjes e ka fituar të drejtën të propozojë kryetarin e Kuvendit, por nuk e ka fituar të drejtën të ndalë orën kushtetuese. Kurti e ka fituar të drejtën të negociojë, por nuk e ka fituar të drejtën të vendosë interesat politike mbi kushtetutën. Avni Dehari e ka përgjegjësinë për ta drejtuar seancën konstituive, por nuk ka mandat ta interpretoj kushtetuten sipas interesit të partisë së tij. Rreziku më i madh tashmë nuk është vetëm shkelja, por që shkeljen e kanë bërë president. Precedentin po e bëjnë praktik dhe praktikën e shkeljeve po na shesin si normalitet. Ne e refuzojmë këtë. Nuk ka mandat politik mbi kushtetuten. Nuk ka shumicë mbi kushtetuten. Nuk ka individ mbi kushtetuten. Prandaj qytetarët e dashur, kjo shumicë parlamentare ka detyrime kushtetuese dhe këto detyrime nuk mund të zaventohen me interesa politike. Konstituimi i tashëm nuk e kthen orën pas, por Kuvendi duhet të konstituohet, sepse pa u konstituar nuk rrjedhin afatet kushtetuese. Prandaj edhe sot këtu i ftojmë, hajdeni konstituoni Kuvendin. Mbi çdo parti është Republika e Kosovës. Mbi çdo pushtet është kushtetuta. Partit vinë dhe shkojnë. Qeverit vinë dhe shkojnë. Kryeministrat dhe kryeparlamentarët vinë dhe shkojnë. Por Republika e Kosovës duhet të mbetet. Dhe kjo Republikë mbetet vetëm atëherë kur kushtetuta respektohet. Albin Kurti po e mon peng shtetin e Kosovës. Atij i kërkojmë urgjentisht të reflektoj dhe të heqë dorë nga këto veprime antikushtetuese. Sepse pa rikthy kushtetueshmërinë, pa rikthy rendi kushtetues, me ne nuk mund të flitet për asgjë tjetër. Thirrni seancën dhe riktheni Kuvendin të zgjedhurve të popullit. Përderisa nuk reflekton dhe nuk rikthen procesin në binarët kushtetues, Albin Kurti nuk ka kredibilitet për të hapur temat e tjera madhore shtetërore.